Jeta e njeriut është e paparashikueshme. Gjendja e njeriut nuk është konstante gjatë gjithë kohës. Mjafton që një ndodhi ose ngjarje të jetë shkas për ndryshimin e njeriut. Historia që do të përcjellim është një histori e bukur udhëzimi. Tregohet për dy të rinj, të cilët jetonin në Medinë, në qytetin e profetit tonë të dashur Muhamedit. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Këta dy të rinj vendosën të shkonin të argëtoheshin në Stamboll, bën përgatitjet e duhura dhe u nisën. Gjatë gjithë kohës, ata mendonin rreth argëtimeve. Mendonin se si do t'i kalonin ditët e tyre në shoqëri me pijet alkolike dhe haramet e tjera. Me të mbërritur në Stamboll, ata blen alkol dhe shkuan në hotelin e rezervuar. Gjatë lajmërimit në recepcion, ata u pyetën se nga vinin dhe dy të rinj të përgjigjen se vinin nga Medina. Recepcionisti u gëzua aq shumë, sa që për nder dhe respekt të profetit ton të dashur Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, ju dha dy të rinjve dhomën më të mirë me çmimin e zakonshëm. Pamja e dhomës ishte mahnitse. Dy të rinjt e falënderuan dhe shkuan në dhomën e tyre, duke konsumuar alkol derisa i zuri gjumi. Pas disa orësh, rreth orës 4:30 të mëngjesit, dëgjohet një trokitur në derë. Njëri prej tyre u ngrit, hapi derën dhe shikon recepcionistin, i cili i tha: "Kur imami Xhamison mori vesh se në hotelin ton ndodhen dy të rinj nga Medina, nuk pranoi të falë namazin e sabahut. I gjithë xhamati është duke ju pritur juve që njëri prej jush të vijë të dalë imam. E gjithë kjo ishte vetëm për nder të profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të." Imami i xhamis i respektoi dy të rinjt, sepse ata vinin nga Medina e ndriçuar. Të rinjt u habitën. Ata vetëm para disa orësh kishin konsumuar alkol. Tashmë dehja ju kishte ikur, por ishin përballë një sprove. Ata nuk dinin dhe shumë sure të Kuranit. Duke u menduar se çfarë do të bënin, në derë erdhi përsëri recepcionisti dhe ju tha që të shpejtonin, sepse askush nuk po del imam për shkak se po ju presin juve. Të rinjt u veshën dhe shkuan drejt xhamis. Atje u përballën me një pamje mahnitse. Xhamia ishte mbushur plot me besimtar, dukej si ditë xhumaje. E gjitha kjo ishte vetëm për respekt të profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Besimtarët respektuan dy të rinjt nga Medina, sepse ata vinin nga vendi i ndriçuar. Njëri prej të rinjve doli imam. Ai kishte zë të bukur, por këndoi vetëm surën Fatiha dhe surën Ilhas, sepse nuk dinte shumë nga Kurani, edhe pse ishte banor i Medinës. Gjatë surës së dytë, gjithë xhamati filloi të qaj. Bashkë me ta filluan të qanin edhe dy të rinjt nga Medina. Pasi mbaroi namazi, të gjithë u mblodhën rreth tyre, ju dhanë selame duke i përqafuar. Kjo ngjarje prekse ndryshoi jetën e dy të rinjve nga Medina. Ata filluan të ndryshonin, dhe njëri prej tyre është një ndër thirrësit më të njohur në botë. Vëlla dhe motër, mos paragjyko askënd. Bëu i sjellshëm, i dashur dhe mikpritës, sepse shumë zemra janë zbutur nga sjellja e mirë.